Në kulmin e tensioneve në Partinë Demokratike, ku Sali Berisha pasi u shpall non grata nga SBA-ja kërkon shkarkimin e Bashës, Bashkimi Europian deklaron se nuk do të ndalë bashkëpunimin, edhe nëse do të ketë rotacion drejtuesish. Ambasadori delegacionit të Bashkimit Europian në Tiranë, Luigi Soreca, i pyetur në Korçë mbi këtë situatë, shpreh se është duke i ndjekur zhvillimet. Ne kemi bashkëpunuar me Partinë Demokratike edhe kur ajo ka qenë jashtë kuvendit. Ne do të ndjekim zhvillimet brenda PD-s. Asgjë nuk do të ndryshojë. Ne do të vijojmë të bashkëpunojmë me të gjitha partitë politike. Kemi bashkëpunuar me këdo dhe kurdo. Jemi gati për bashkëpunim me këdo në çdo rast. Soreca foli edhe për ndryshimet kushtetuese që janë propozuar nga të gjitha palët që nga vetingu i politikanëve tek harta territoriale e kodit zgjedhor, ndërsa tha se delegacioni nuk i ka lexuar propozimet ende, por është i rëndësishëm diskutimi mes partive. Ne ende nuk e kemi lexuar propozimin e opozitës, është dorëzuar në kuvend nga PD, por siç e thash dhe dje, kjo është demokracia. Tashmë opozita është kthyer në parlament, do diskutohet midis majorancës dhe opozitës. Ambasadori Bashkimit Europian edhe një herë vuri theksin te roli gazetarëve në demokraci. Ne kemi bërë shumë të qartë rolin e gazetarëve në lirinë e mediave. Ne jemi shumë të qartë për rolin që luajnë gazetarët dhe japim shumë rëndësi rolit të gazetarëve. Është kyçe dhe e rëndësishme që gazetarët të kenë akses në të gjitha aktivitetet që kryen dhe kjo është një gjë shumë e rëndësishme. Ne do të ndjekim të gjitha zhvillimet nga afër, sepse liria e medias në Bashkimin Europian është shumë e rëndësishme. Soreca zhvilloi një vizitë në Korçë të njëjtën ku drejtues të pushteteve lokale në Juglindje dhe atyre të Maqedonisë së Veriut zhvilluan një aktivitet për bashkëpunimin e të ardhmen.